No, Romeo. Po ndryshe se lë dot zëmë, s'është nikotina. Pastaj të lë dot atë tjetër. Ose do pi Ugo vetëm. Ugo më mirë Ugo. S'ke shanse ti të rish me Ugo. Ç'o? Rarë. Ne ke gabim, po më zëmë. Po jo, e di çfarë. Mos ta lësh, po kshu më pak. Do pi vetëm Ugo. Do të jetë do pi Ugo. Se në makinë kështu është më nice Ugo. S'ma në asë më në shokë. Po jo, bra jo, po po them, se unë së them që nuk mendoj që ti e len. Por jo tre pakita në ditë, kupton? Shpiti, po që më në me qo fëllë? Jo, jo, i kam fjallën jashtë, i kam fjallën jo tre pakita në ditë. Tu të vjen gruaj botës ke këllqit. Ga i që. Ga i që, të një shumë. Ti si e burë s'ke këllqit. Edhe i kërë. Ti këtu puf, puf, puf. Qa të bësh? Jashtë, pa. Në të qimë, shumë hukë, të mbaj vetëm hukë, puf, puf, në hukë. Nice. Nobody's around you, say baby. Okay. Say my name, say my name. Sa? Sigën është. Si, pa të thanë gjë fare, ha? Sigën është. Në me që këtë frike. Sigën është. Nuk kike. Do shumë. Jo, mos përcjell, si ti përcjell. Say my name, say my name. When nobody's around you, say baby I love you. Okay, say my name. When nobody's around you, say baby. Ma kapi çik debilat e Romeos, unë që veja të time me qumësht dhe vanilja. Grob. Skandal. Bof mirë, Egla.